Kështu që shut up. Shut up. Shut up. Mirë Kërmilli, mirë Kërmilli, të kam thënë, Kërmilli arrin finish, duke u lëpirë, po kur ka arrit aty, Luanesha ka arrit 100 herë më përpara. Kështu që për këtë je mirë Kërmilli, se Kërmilli duke u lëpirë arrin avash, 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 avash. Në rregull. Pastaj për trupin tat, ban përgjegjësi ato që ta kanë pa trupin tat, edhe se si lëpihesh me trup. Kështu që merre në telefon ti na japin një deklaratë me qenë se që ka Rogerti kurioz. Me qenë se është kurioz Rogerti, merre në telefon na japin një deklaratë për trupin tat. Jo, pra, po thu, çfarë them unë? Ai Po pra, se po thon për fjalën që po thua ti. Pa, bukur, mos ndoshta kjo ka dëshirë të shohin si pijet Miri që po i thu Kërmill, apo ndoshta Jo, jo, s'kam dëshirë se e pash live. E pash live. Me si pa ndajnë as Mirit që kjo Të thash, kush e njeh trupin e Mirit, ta marrë Miri telefon, i bëj kërkesë vllajt madh, vina japi deklarata çfarë ka trupi Mirit, në rregull. Nëse je ti kurioz dhe dalim te pyetja ime që jam akoma në mëdyshje, se çfarë orientimi ke, futu dhe tregoja Mirit, edhe shpjegoja edhe Rogertit. Çfarë është kjo më? Hajde. Ç'a thamë? Çfarë orientimi ke ti? Çfarë orientimi? A je tu e pyet Mirin çfarë orientimi ke? Jo, po të pyes ty. Unë jam heteroseksual maj. Ka dyshimet e mia. Ama je Për sa kohë ti intereson ka je shumë tu e trupi mirë, qit, kam je tu e qit, o Miri, o tu qit pozicion shumë të keq, veç që ta dish ti. Kishin pëlqy goca si puna ime, kisha pas në krah. Po pra, po në flokët, flokët bjonde dhe Ciao. yja brune. Ciao. Di shokët. Kaq. E ke afër. Ordiner për ordiner. Nuk përgjigjesh si lëpijet Kërmilli. O gos, si lëpijet Kërmilli. Po e more përgjigjen E me pa trup, mbrëndar. Kërmilli përgjigjen. Jo, se the. E pra, po, e pa. E pa mbrëndar. Definicionin e lëpirjes Kërmillit maj. Kush mendon se je që definicionin e fjalëve të mia mund të ta jap ty? Kush drejt që mendon se je? Banor, Kush? që dëgjoj Bravo. një Qep gojën tani, bravo. Për Mirin. Qep gojën tani. Jo. Qep e gojën tani. Nuk e qep, vetëm kur ma qepin publik. Elisa, fillon me dëshirën. Kur të dalin jashtë publik, pa derë po. Dera derë dojshe.